52 vjeçarimi iniciale e i nga Tetova ka denoncuar dhunë familjare ku ka qeni involvuar gjali i ti 22 vjeçarimi iniciale G.I. Si pas policis, zënka mes tyre ka filluar gjere thorës 15, ka vijuar me kërcnime që ati dhe gruas gjithsisht prindrëve u ka bërë 22 vjeçari. A i me thik dhe ka qavit ka tentuar që t'i sulmoj, për ata e ka ndaluar, dërsa pas arritjes e pjestarve të policis, a e ka hedhur thikën. Tetovari 22 vjeçar është arrestuar dhe me vërtetimi është marrë thika dhe kaçavida, dhe pas përfundimit të bisedës është lëshuar. Punohet në zbardhjen e plot të rastit dhe do të ketë edhe padi adekuate. Dje në rrugën regionale Tetov shku para hyrjes në fshatin Saraqin, veture tipit BMW me targa të Tetovës e drejtuar nga 18 vjeçarim iniciale FK, i lindur dhe që jeton në Gjermani, ka humbur kontrolin bi automjetin dhe si pasoj ka dalur nga rruga. Me këtë rast, vozitësi dhe bashkudhëtari i ti 21 vjeçari me iniciale BA nga palqishti i poshtëm, kanë marrë lëndime trupore dhe më pas janë dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe po punohet në zbardhjen e plotë të këtij aksidenti, kurse dëmi material është vlerësuar rreth 150.000 denar, njofton policia e Tetovës, ku si pas saj shkak për këta aksident ka qenë mos përshtatja e shpejtësis me kushtet e rrugës. Sektori për punë të brendshme në Tetov ka bërë të ditur se vetëm gjatë ditës së martë për shkak të mos respektimit të përparsis së kalimit dhe shpejtësis janë regjistruar 6 aksidente trafiku, ku me lëndime trupore kanë përfunduar 11 persona, ndërsa dëmi është vlerësuar rreth 320.000 denarë.